Një bilet e plotësuar në Tiranë ka fituar çmimin e kategorisë së parë për 700.000 lekësh në shortin e dieshëm të lojës Fito Fito nga Lotaria Kombëtare. Fituesi ka mundur që të parashikoj sakt 4 numrat e shortit, si dhe simbolin fatcjellës. Kjo është bileta e dytë fituese e çmimit të kategorisë së parë në lojën Fito Fito, brenda vetëm 4 ditësh. Oltion Toro ka shënuar në sketë vitin e tij të lindjes 1978 dhe simbolin e fatit tërfil. A ishte aq i bindur në fatin e tij sa këto numra i ka përsëritur për 14 shorte resht dhe fati nuk ka vonuar. Më dashë shtatetore i ka fituar 700.000 lekë të reja. Vetëm 4 ditë më parë një tjetër bilet e plotësuar nga zoti Muharrem Zela nga Fushë-Krujë arriti të fitojë çmimin e kategorisë së parë për 700.000 lekësh të reja. Fituesi është paraqitur sot në zyrat e Lotarisë Kombëtare, ku është dorëzuar edhe çmimi i fituar. Skedat e lojës Fito Fito gjenden në pikat e shitjes në të gjithë Shqipërinë, kudo ku shihni logon e kompanisë kombëtare. Për të bërë një parashikim, ju duhet të zgjidhni nga një numër në secilin prej kolonave të të njëjtës fushë. Pasi të keni zgjedhur 4 numrat tuaj të fatit, sistemi do t'i shtojë biletës tuaj edhe një nga simbolet fatcjellëse: breshk, patkua, monedh ose tërfil. Me Fito Fito, lojtarët mund të fitojnë çdo ditë deri në 700.000 lekë të reja, si dhe shumë çmime të tjera interesante, duke shpenzuar vetëm 50 lekë.